Në vim të operacionit policor të koduar Kallmi, specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore Durrës në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative nga seksioni kundër krimit ekonomik dhe financiar, organizuan dhe finalizuan operacionin policor, sipas të cilit u bë i mundur kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet LK, 36 vjeç, panues në Durrës. Arestimi i tij u bë pasi nëpërmjet platformave të ndryshme elektronike kryente mashtrime dhe transaksione financiare, duke përfituar shuma të konsiderueshme parash në mbulimin e aktivitetit si call center. Gjithashtu ja proceduar në gjendje të lirë shtetasit me inicialet HK, GH dhe AD në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor në Durrës. Vijon puna për dokumentimin e plot e ligjor, si dhe identifikimin e kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale.